Gazetarët e thjeshtë shpesh nuk marrin pagat mujore të tyre. Gazetarët e thjeshtë shpesh punojnë pa kontrata. Gazetarëve të thjeshtë shpesh nuk u paguhen sigurimet shoqërore. Gazetarët e thjeshtë punojnë me orare të zgjatura dhe nuk gëzojnë pushimin që u takon. Gazetarët e thjeshtë shpesh u nxirren vështirësitë të cilat janë të barazbreshme me ato të punonjësve të thjeshtë në përndërmarrje. Gazetarët e thjeshtë lodhen shumë dhe jo gjithnjësh përblehen. Gazetarëve të thjeshtë shpesh nuk u njihen sakrificat e punës dhe për këtë nuk u jepen shpërblimet e merituara. Gazetarët e thjeshtë shpesh janë të pafuqishëm përballë shefave apo pronarëve të mediave. Prandaj, kur i gjikoni gazetarët e thjeshtë, duhet keni në konsiderat të gjitha këto vështirësi dhe pengesa. Gazetarët e thjeshtë janë sakrifikantët e profesionit.